Situata jashtëzakonshme sot në Drenas, pas rreshjeve të mëdha kanë fillu vërshimet. Lumi Drenica tash nuk ka dalë nga shtrati dhe si pasojë jo vetëm që ka bërë shumë dëme në shtëpitë të cilat janë afër lumit, por njëkohësisht ka bllokuar për momentin edhe rrugën kryesore, magjistralen pra Prishtinë-Drenas. Në fakt, qytetarët e komunës tonë sot kanë veç një arterje hapur për të dalë, për të kalu rrugën për kalu në Prishtinë, dhe ajo është përmes fshatit Llapushnik për të kalu pasaj në autostradë. Shpresojmë që të rreshurat kanë me u ndalë, për ndryshe situata mbetet shumë e vështirë. I lusëm qytetarët që t'jenë vigjilent, kanë kujdes, mos lëvizin pa nevojë, sidomos mos të hyjnë me vetura në rrugë ku kanë ujë, sepse patëm rastin këtu tek kjo rruga pra afër shkollës mesme të trafik, që shumë vetura u desh të tërhiqen zvarr për të liru rrugën për mjetet rona. Shpresojmë që së shpejti të ndalen të rreshurat dhe të stabilizohet situata.